Mirë Visebi, përshëndes këtu nga Tirana. Jam këtu në Tiranë dhe po ju shfaq këtë video këtu nga kryeqyteti shqiptar, ku do të shëtisim bashkë për disa minuta në Tiranë dhe do të shohim pamje shumë të bukura dhe interesante nga kryeqyteti. Ky është sheshi Skënderbej, qendra e Tiranës, ku do të shëtisim për pak minuta këtu dhe do të shohim pjesën e sheshit, i cili duket që është shumë i bukur në këtë orar. Gjithë se ka shumë njerëz që kanë dalë tani në këtë orar këtu në shesh dhe po shijojmë perëndimin e diellit, mbrëmjen, ku koha është shumë e bukur për shëtitje, për të dalë dhe për të eksploruar qytetin. Kemi bërë shumë video në mbrëmje vonë dhe sot jeta hapësirë që të jemi në këtë orar, që mendoj se është një nga orarët më të bukura për të shfaqur video, siç është orari i pasdites dhe mbrëmjes. Sheshi Skënderbej, qendra e Tiranës, qendra e Shqipërisë. Shkëlqen shumë bukur ky shesh sonte, ku temperaturat kanë freskuar pak. Ka pasur ditë shumë të nxehta dhe tani me temperaturat po vinë dhe po freskohen pak. Kjo është I Love Tirana, ku shumë njerëz e preferojnë këtë vend këtu për të bërë foto. Pjesën ballore shohim muzeun që është i mbyllur ende dhe normalisht ndërtesën shumë katëshe, siç është Eyes of Tirana, që duket se e ka përfunduar edhe pjesën e fasadës. Nuk di se si do duket pasi të ndizen dhe dritat aty, por gjithsesi të shohin se çfarë pamje do të marrë qendra e Tiranës, pasi ndërtesat e reja të ndezin të gjitha dritat e tyre, sepse momentalisht ende nuk duken bukur për arsye të dritave që nuk i kanë ndezur ende. Mendoj që të eksplorojmë një pjesë të Tiranës, siç është rruga e Kavajës. Thjesht po vi pak vërdall këtu, duke qenë se është orari shumë i bukur për të bërë këtë shëtitje, por tani do të arrisim pak shpejtësinë dhe të eksplorojmë pjesë të tjera të Tiranës. Tani shkojmë drejt rrugës së Kavajës, por do të kalojmë edhe tek rruga e Durrësit. Pra pak a shumë do të ndjekim strategjinë ku do të mbulojmë dy rrugët, siç janë rruga e Kavajës dhe rruga e Durrësit. Dhe në videot e tjera do të shfaqim në rrugën e Dibrës dhe rrugë të tjera të Tiranës. Pra në videot e ardhshme do të kemi edhe zonat të tjera të Tiranës, ku do t'i shfaqim në videot tona këtu në kanal. Kam përshtypjen që tani do të hapet edhe semafori dhe u hap.
Hera e parë që nuk ndaloj këtu, por vazhdoj vetëm drejt. Kjo është korsia e bicikletave këtu tek rruga e Kavajës. Është një nga rrugët e bukura që më pëlqen shumë të shëtis në këtë rrugë, duke qenë se ka këto pemët për bri anëve të rrugës, por është edhe një rrugë shumë e gjerë që i dedikohet vetëm udhëtarëve që duan të shëtisin me bicikleta apo skutera. Ju më pres të më shkruani një mendim, përshtypje apo opinion për këtë video që po shfaqim sonte këtu nga Tirana. Normalisht mund të shkruani edhe sugjerimet tuaja për videot e tjera që dëshironi t'i shihni në vazhdimsi këtu në YouTube nëpërmjet kanalit ton. Nëse kjo video duket interesante, na suportoni me like dhe subscribe. Është shumë këndshëm të shëtitesh në Tiranë, sidomos kur ka korsi të dedikuara për bicikletat. Sidomos ky orar kur po realizojmë edhe këtë video është me të vërtet një orar shumë i bukur që mua personalisht më pëlqen jashtëmase shumë. Pra kemi dritat që po ndizen një nga një, kemi këtë pjesën e qiellit që ende nuk është nxirr, si më të them, nuk është ka ardhur errësira ende mbrëmja. Por kemi edhe një pjesë që duket dita. Aty e kishin semaforin e mbyllur. Tani kam përshtypjen që është lejuar për bicikletat. Nuk e di se sa arrini t'i shihni edhe ndërhyrjet që janë bërë për lirimin e hapësirave publike. Në këtë zonë, me të vërtet, ka qenë pak problem, sepse rruga e Kavajës konsiderohet si rrugë e ngushtë për kalimtarët dhe shpresoj që këtu t'jetë ndërhyrë, sidomos për ata bare që kishin zënë trotuarin me karrige, me stola dhe me konstruksione të ndryshme metalike apo xhami, apo edhe druri normalisht. Dhe e kam thënë dhe në videot e tjera, kjo është një rrugë që ishte emergjente për të liruar ose për të hapur për publikun. Kështu do doja unë të ishin në rrugët e Tiranës, por edhe qyteteve të tjera të Shqipërisë, me kaq hapësirë, me ndriçim të mirë. Kur është diçka e bukur, duket dhe nuk është se ka nevojë për shumë komente. Shpejtësia e lëvizjes time është vetëm me 10 km/h. Kaq po eci me biçikletë këtu në Tiranë. Më shkruani këtu në chat se cilin qytet dëshironi ta shihni në vazhdimsi në videot e radhës. Cilin qytet të Shqipërisë doni ta shihni në vazhdimsi tek videot tona që do t'i shfaqim në YouTube. Mos hezitoni të shkruani emrin e qytetit apo zonës turistike, pse jo, sepse
Ky kanal është i dedikuar edhe për zonat turistike të Shqipërisë, pavarësisht se fokusi kryesor janë zonat e banuara siç janë qytetet, por kemi edhe një kategori ku jemi shfaqur disa nga fshatrat e Shqipërisë. Por ende mbeten disa fshatra tjerë për të pasqyruar, sepse ka shumë të tillë në Shqipëri dhe nuk kemi arritur që t'i shfaqim të gjitha videot, sepse shumë materiale kemi xhiruar. Realisht shumë materiale kemi xhiruar në fshatra të ndryshme, por nuk kemi arritur që t'i editojmë videot, sepse erdhi dhe sezoni turistik që kishim dhe nuk patëm mundësi që të editonim videot e filmuar në fshatrat e tjerë të Shqipërisë që i kemi bërë, por nuk kemi arritur t'i editojmë. Duke qenë se videot që realizojmë në fshatra kanë një specifik në editim, sepse do duhet të vendosësh pamje drone dhe pamje të tjera nga lart dhe nga poshtë. Por videot hyra tek kërsia e gabuar këtu. Ja do të ngjitem pak më tutje dhe do të futem tek kërsia e bicikletave. Këtu jemi tek kërsia e bicikletave tani. Shpresoj që mos kishte ndonjë bicikletë përballë, sepse ajo tabela aty më pengonte pamjen. Dhe disa nga baret apo kafenet, me si shini në krahun e djathtë, i shoh plot me njerëz. Është biznesi në fillim prurës, mendoj, në Shqipëri, të kesh një bar, një kafene të bukur, e garantuar që nuk del me humbje. I referohem një komenti që kishte bërë një komentues tek video e Tiranës që kemi shfaqur pak ditë më parë këtu në kanal, ku thoshte se ditë e hënë, thoshte, dhe baret janë plot me njerëz. Dhe e vërtet është kjo. Në çdo ditë të javës i ke plot. Paka shumë Tirana ka standard të mirë përsa i përket kërësisë së bicikletave. Ndaj edhe shumë vite do të shohim në vazhdimsi këtu, duke qenë se është mundësi shumë e mirë kjo, ku me anë të një biciklete mund të eksplorojmë shumë zonat e Tiranës. Me sa shohim, këtu nuk është lëvizur asnjë nga këto bare apo kafene, ndoshta kjo është sepse ka hapësirë të konsiderueshme për njerëzit dhe nuk pengohet lëvizja e njerëzve. Në përgjithësi është ndërhyrë aty ku pengohet lëvizja e njerëzve. Dhe mendoj se është bërë diçka shumë e mirë për këtë lloj aspekti, ku disa prej këtyre bareve apo restoranteve vërtet kanë abuzuar në thonjza duke uzurpuar trotuare apo vende publike për njerëzit dhe duke shndërruar ato në konstruksione hekuri, konstruksione xhami, konstruksione druri për interesin e tyre. Por pas kanë qenë të gjithë pa leje. Pra me sa duket leja për këto bare që ka dhënë vetëm për karriget dhe tavolinat, jo për konstruksionin, për ndërtesën.
imagjinosh në disa prej qytete ku i kam parë vetë pamjet, këto bare kishin dalë deri në rrugë duke bërë që njerëzit të kalonin me radhë për të kaluar tek trotuari. Pra duhet merrje leje për të kaluar në rrugë, në trotuar. Po motorin? Po. Tani dolëm tek zogu i zi dhe do të marrim rrugën Djathas për të shkuar tek rruga e Durrësit. Deri aty ishte korsia shumë mirë për bicikletën, ndërsa këtu tani do duhet të futemi tek korsia e mjeteve, por më mirë po preferoj që të kaloj këtu. Në këtë rast ju mund të kuptoni edhe vështirësitë që ka një drejtues një biciklete kur lëviz në rrugët e Tiranës. Ju duhet ndalojmë sepse korsia e bicikleteve është tek pjesa përballë. Presim pak sekonda. Tani mund të kalojmë. Tani jemi futur tek rruga e Durrësit. Kjo rrugë këtu të dërgon fix në qendër aty ku nisëm edhe videon. Edhe këtu duket që rruga është shumë e mirë, por kam përshtypjen që mungon pak elementi mbrojtës, sepse mund të ketë ndonjë shofer që mund ta ketë lënë mendja dhe futet me njëherë majtas për tek korsia e bicikletave. Nuk është aq safe sa ajo korsi tek rruga e Kavajës, Nuk është aq e sigurt. Por gjithsesi është një korsi e mirë. Shikoni si bien boriet, krejt pa lidhje. Se për çfarë duhet përdorësh borin e motorit në mes të qytetit. Kur do të heq shqiptari këtë ignorancë? Si mendoni ju? Në 2027-ën, në 2028-ën, në 2029-ën, në 2030-ën, 2050-ën? Unë kam biciklet dhe unë kur nuk I bie ziles bicikletës, që është një zile jo shqetësuese, ja, dëgjojni që nuk shqetëson askënd dhe nuk I bie zile sepse nuk duhet të shqetësoj njerëzit, por pres, kalon tjetri dhe unë më pas futem dhe kaloj tek rruga ime, pavarësisht se njerëzit shpeshherë futen tek korsia e bicikletave. Disa futen sepse nuk janë të vëmendshëm që mos e harrojnë që këtu është një korsi biciklete. Shoh shpeshherë që nënat me fëmijë me karrocë shpeshherë përdorin korsinë e bicikletave duke qenë se është një korsi më e niveluar mirë, po them, dhe nuk ka shumë burdura, ndryshe nga trotuari I rrugës, por kur nuk përdor zile biciklete. Jo më të kemi një motor, një zhurmë e shpifur, pip! E bëra mirë?
një zhurmë kaq acaruese dhe tjetri i bie jo një herë, po pip 4-5 herë. Aq e bukur është. Rruga e Durrësit. Tani po shkojmë drejt sheshit Skënderbej. Do që shohim në një kënd tjetër ndërtesën e lartë, siç është AES of Tirana. Edhe nga ky kënd duket që është vendosur fasada. Tani mund të kalojmë. Një periudhë vura re që punimet aty ndaluan. Ndoshta pritej struktura e xhamit që të vendosej fasada, ndonjë transport me anije apo diçka e tillë, ndonjë kontenjer. Por shoh që punimet aty të ditët e fundit pas kanë ecur jashtëmase shumë. Dhe kam përshtypjen deri në fund të vitit ajo ndërtesë ka përfunduar. Ju mi pres në shkruani diçka te komentet, diçka interesante, diçka për pamjet që po shihni, për Tiranën, sugjerime për videot e tjera që dëshironi të shihni këtu në YouTube. Aktualisht kanali ka rreth 1300 video të postuara, por dal nga dal do të shtojmë postimet tona, do të shtojmë numrin e videove, ku besoj se do të kemi deri në fund të vitit shumë video të reja, video profesionale, ashtu siç dim ne t'i bëjmë për kanalin tonë këtu në YouTube. Ka shumë dolem tek sheshi, por do të marrim Majtas tek Unaza e vogël, kështu quhet kjo pjesë e qytetit. Dhe shohim rrugë apo zonat e tjera të Tiranës. As e kam mendjen tjetër, as Majtas, as djathas, por kokën për para dhe telefonin në vesh. Aty duhej kjo tani. Bulevardi Zolloj Park. Duhet merresh vesh me shoferin, sepse semafori aty hapet njëkohësisht edhe për njerëzit, edhe për automjetet që vinë në krahun e djathtë. Dhe duhet të kesh një farë konsensusi me
me drejtuesin e mjetit, pra nuk është fajtor ai as ti, sepse është i hapur në dy sense kalimi ai semafor aty. Janë autobusat e linjës, linjat e ndryshme që të dërgojnë në Tiranë. Gjatë pasditës arrita të kap disa pamje nga sheshi Skënderbej, ku vura re turma të mëdha turistësh që kishin ardhur në Tiranë dhe guidat e ndryshme po i tregonin për kulturën, historinë dhe traditët e Shqipërisë dhe më pëlqeu shumë ajo pamje realisht. Është një video që kam xhiruar në formatin 360 gradë dhe shikuesit mund të shohin shumë pamje të bukur nëpërmjet asaj videoje. Ku tani nuk kuptohet sepse përfundon përsia e biçikletës dhe është pak konfuze kjo pjesë. Se çfarë duhet bësh për të kaluar në anën tjetër të rrugës. Dhe që tani të ecim pak në këmbë dhe të shohim disa pamje këtu tek rruga e barrikadave. Edhe kjo është një pjesë shumë e bukur e Tiranës që më pëlqen shumë sepse ka hapësirë të konsiderueshme, por kemi edhe pyllëzimin që është përgjatë rrugës, siç po e shihni edhe nga pamjet. Është një zonë e pyllëzuar që të jep shumë freski dhe relaks. Normalisht këtu ka shumë bare apo restorante në një pjesë të rrugës dhe është një pamje shumë e bukur, sidomos në këtë orar, ndaj dhe e planifikova ta bëj video në këtë orar sepse ka shumë lëvizje, është një orar që ka energji pozitive dhe është ajo pjesa kur nga pasditja vjen tek mbrëmja dhe i ke paka shumë të dyja këto momente të ditës. Krahun e djathtë është edhe Mount Tirana, e cila ende nuk duket, pra është ndërtesa më e lartë që do të jetë këtu në Tiranë, pak në për momentin, siç është Mount Tirana, por siç edhe po e shihni, nuk është se duket shumë nga ky kënd, sepse ende aty nuk është punuar për të dalë tek katët e sipërme, me sa duket po punohet ende në gropën, në pjesën e gropës, ku mendoj se do të jetë pjesa e parkingjeve. Një video të shpërndarë në rrjetet sociale kam vënë re që thellësia aty është e konsiderueshme, pra mendoj se do të ketë shumë vende parkimi ose do të ketë ndoshta edhe do të jenë magazinat e bizneseve që do të operojnë tek kjo ndërtesë shumë katëshe këtu në Tiranë. Vazhdojmë dhe eksplorojmë Tiranën, e shohim Tiranën në këtë stin të vitit, që është një nga momentet ose periudhat e vitit më të bukura. Edhe përmundohen të bëj disa video ditët e fundit, ku dua të shfaq Tiranën, por do të kemi video edhe nga qytetet e tjera të Shqipërisë përgjatë këtyre ditëve. Dua t'i dokumentoj nëpërmjet videove tona këtu në YouTube, sepse është edhe shumë relaksuese të ecësh apo të shëtitësh tani që edhe temperatura po vjen dhe po bëhet më e freskët.
Nëse marrim Majtës, kjo rrugë të dërgon tek pazari I ri I Tiranës. Shikoni si janë baret. Baret apo këto kafenet, me të vërtet janë plot. Mundohem të ecim në këmbë sepse ka shikues që preferojnë të shohin edhe video duke ecur dhe këtë lloj stili të bëhet video do ta shohim edhe në videot e tjera ku do të kemi video me bicikletë, do të kemi video me automjet, por ndërkohë do t'i kombinojmë edhe me pamje duke ecur në këmbë. Kjo është zona e rrugës Elbasanit. Ndërsa në pjesën përballë rrugës është pedonalja e Tiranës. Janë disa motor që qarkullojnë në rrugët e Tiranës, janë me të vërtet mjetet mendotëse akustike që mund të ketë në Europë. Me besoni, kanë ndryshuar marmitat vetëm që të bien në sy dhe nëse dikush kalon, pra nëse një person që ka një motor tillë kalon, thjesht kanë ndryshuar marmitat që të bëjnë sa më shumë zhurmë. Kjo është budalliku më I madh që mund të hasësh në rrugët e Tiranës. Mendoj që të shëtitim edhe pak me bicikletë dhe më pas të futemi djathtas tek pedonalja. Mendoj se në këtë orar duhet të ketë shumë lëvizje. Shumë e bukur kjo pamje me gjethet e pemëve që kanë rënë në rrugë. Edhe rruga e bicikletave devijon her pas here Majtas djathtas. Kështu që detyrohemi edhe ne të ndjekim rrugën e bicikletave. Shkojmë deri në fund të kësaj dhe tek selia e kuvendit, më pas marrim djathtas. Tuti është edhe xhamia e madhe e Tiranës, një nga ndërtesat që fotografohet shumë së fundi nga kurioztar, nga njerëz që janë kurioz për këtë ndërtesë kaq të madhe të kultit që është hapur së fundi këtu në Tiranë. Ka shumë njerëz që hyjnë e dalin. Disa predikojnë
këtë xhami, pra shkojnë këtu për të falur, shumë të tjerë janë kurioz dhe futen tek brendësia e xhamisë për të parë se si duket ambienti aty ose për të bërë foto. Kjo është pra xhamia e madhe e Tiranës. Kjo është hapur pak muaj më parë këtu në Tiranë. Është shumë afër qendrës. Dhe siç e thash pra, është një objekt i kulti që shumë njerëz vinë për ta parë dhe janë kurioz të shohin nga afër të ndërtesë kaq të madhe të kultit që është këtu në Tiranë. Mendoj që të ecim pak në këmbë sepse shoh këtu që ka shumë lëvizje dhe të shkojmë drejt pedonales së Tiranës. Janë dhe të huajt shumë kurioz, i kam vënë re që vinë dhe bëjnë foto këtu tek xhamia. Si që të pashini pra, hynë dhe dalin njerëz që janë kurioz aty. Një ditë do të vi dhe do të futem në brendësi, nuk e di se sa është e lejueshme. Por do të marr ndonjë konfirmim nga njerëzit që janë aty, që ndoshta do të ketë ndonjë roje te porta apo diçka e tillë dhe do t'ju sjell një video nga pjesa e brendshme, sepse kam parë që janë shfaqur dhe video të tjera, kështu që nuk besoj se janë problem. Unë di që objektet e kultit janë të hapura në Shqipëri, por edhe në gjithë botën. Dhe realisht kështu do duhet të jenë. Nëse një objekt kulti është kaq i mbyllur kundrejt rregullave, kuptohet. Pra rregullat janë që do duhet të heqësh këpucët, ndërsa nëse je femër do duhet të mbulosh kokën me një shami apo diçka të tillë. Kështu që kundrejt rregullave do të shoh se çfarë mund t'ju shfaq një video nga pjesa e brendshme e xhamisë. Tani jemi futur tek pedonalia. Pedonalia e Tiranës, një nga shëndetoret e shumë vizituara nga turistët, por jo vetëm, sepse edhe qytetarët apo banorët këtu e frekventojnë jashtëmase këtë shëndetore, siç keni parë dhe në videot e shumta që ju kemi shfaqur nga kjo zonë kaq e bukur e Tiranës. Kalojmë tek pjesa e kalas së Tiranës. Kalaja e Tiranës, që ju kemi shfaqur video edhe herë tjera aty. Kjo është një nga qendrat tregtare të mëdha që ndodhet këtu në qendër të Tiranës, siç është Top Tani. Një nga paret këtu përballë kalasë të Tiranës. Shumë të tillë janë përgjatë kësaj trajektoreve deri tek pjesa e bulevardit të Shmorët e Kombit, pra pak a shumë është një pamje e tillë me bare, kafene, restorante që operojnë përgjatë kësaj shëndetore, siç është pedonalia e Tiranës. Ndërsa kjo këtu tani është kalaja e Tiranës. Brendësi të saj, se është full me njerëz.
Se është pak vështirë të lëvizësh në këto rrugë të Tiranës. Sepse ka shumë fluks. Por ka dhe momente që rruga është e lirë dhe nuk është se përbën shumë problem për të ecur apo për të shëtitur. Shqipëre ka sa shumë lëvizje ka këtu tek pedonalja. Operojnë disa bare apo restorante të famshme përgjatë kësaj zone këtu. Besoj se në brendësitë të tyre është vërtet shumë bukur. Shumë turistë vinë dhe vizitojnë këtë pjesë të qytetit. Shikoni si është në kreun e majt. Ndërsa në kreun e djathtë po ndërtohet teatri. Teatri i ri i Tiranës. Dhe që se pas përfundimit të teatrit, kjo shëtitore këtu do të zgjerohet, sepse do t'jetë pjesa e djathtë që do të bashkohet me këtë pjesë të shëtitores dhe kam përshtypjen që do të dalë shumë bukur, por mendoj se kjo pjesë e shtrimit të këtyre pllakave këtu do të ribëhet, sepse duket disi e amortizuar shumë për këtyre pllakave dhe lëvizin kur ecin, nëse kur bie shi. Shpeshherë këto pllaka janë problem sepse mbajnë ujë dhe e kam vënë re që njerëzit kur i shkelin këto edhe bëhen pis. Tani dalim tek bulevardi. Bulevardi Dëshmorët e Kombit. Dolëm tek bulevardi, mendoj që të marrim rrugën përgjatë bulevardit dhe ta shohim edhe një herë sonde si duket kjo pjesë e bulevardit, por tani në krahun e majt të tij, sepse para disa mbrëmjesh kemi kaluar në krahun e djathtë. Ta eksplorojmë edhe këtë pjesë të bulevardit. Problem, këto motorët e mëdhenj, sepse nuk mund t'i quaj dot as skutera, por këto mendoj se duhen ndaluar fare këtu në Tiranë. Nuk duhet të lejojnë që të ecësh me këtë lloj mjeti. Unë nuk i shoh nëpër Europë këto modele, nuk i shoh nëpër Europë. Paktën aty ku kam qenë unë,
Unë nuk i kam parë këto goma si gomë tanku. Në kupton, ajo mund t'jetë një përplasja me të, mund t'jetë fatale për individin që është duke kaluar rrugën. Atë goma që të madhe aty, shumë pa lidhje. Presim pak sekonda, sa po t'hapet edhe semafori jonë. Okej, u hap. Por duhet presim pak njerëzit këtu. Po që tani mund të vazhdojmë lehtësisht. Kalojmë pak tek piramida dhe pas vazhdojmë rrugën drejt. Për pak në kapi semafori. Okej, tani u hapet dhe semafori dhe mund të kalojmë në anën tjetër të rrugës. Që do duhet kalojmë këtu, është pak edhe vështirë për të kaluar, por thjesht duhet pak në shumë durim dhe nuk duhet të nxitohesh. Welcome first. Ja, ku erdhëm edhe tek piramida. Janë ndërtesat shumë të bukura këtu në Tiranë tani me. Lej që të vi pak një xhiro të shkurtër këtu dhe ta mbyllim videon sepse do të duhet të futemi në transmetim direkt për ata që na ndjekin nëpërmjet live streameve tona këtu në YouTube. Ndaj po qëndroj edhe pak sekonda dhe po e mbyllim videon. Shpresoj që ndjekësit që na ndjekin rregullisht të shohin dhe video drejt për drejta që ne planifikojmë dhe shfaqim këtu në YouTube nëpërmjet kanalit tonë. Ky është një kënd që mund të shohim pak piramidën. Dhe erdha pak këtu tek diga e liqenit sepse duhet ju jap edhe nga kjo zonë këtu disa pamje. Mendoj se tani në mbrëmje janë pamje vërtet shumë të bukura. Çka mendoj se për pak minuta do t'i shohim deri në fund të digës së liqenit. Duke që kjo është një zonë që frekuentohet shumë për shëtitje, imagjinoj sa shumë shëndetore ka Tirana dhe në këtë rast edhe këtu ka shumë njerëz që lëvizin, pavarësisht se ora tani është 21:30. Është shumë relaksuese të shëtisësh në këtë orë. Ku ke liqenin tani që nuk është se duket shumë me sy të lirë, por kemi edhe ndërtesat e reja që i shohim këtu tek diga e liqenit. Që në orët e pasdites njerëzit vinë dhe shëtisin këtu dhe diga e liqenit, por shkojnë edhe tek pjesa në brendësi të parkut të madh të Tiranës.
Janë të ndara kategoritë televizjes këtu për sepse dhe mund vini re, njerëzit kalojnë te korsia e bicikletave. Dhe ne që lëvizim me bicikleta jemi detyruar që të ecim te korsia e vrapimit, sepse kjo këtu është korsi biciklete. Korsia mesit është për ata që vrapojnë, që bëjnë vrap, ndërsa korsia djafas në cep është për njerëzit që duan të ecën në këmbë. Nuk do të ishte keq nëse do të kishte pak më tepër ndryshim këtu, Do të jemi bashkë apo nuk do të jemi bashkë? Do të jemi Mirë për miqtë mi, nga Tirana, unë po ju përshëndes, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe të na ndiqni në videot e tjera që ne shfaqim këtu në YouTube, duke klikuar në botonin subscribe. Nga Tirana, natën e mirë dhe kalofshi bukur.